dashur Albin për Edi Rama pranoi nga Prishtina se Ballkani i hapur është një çështje që ndan me Albin Kurtin, por shtoi se këto dallime nuk e pengojnë bashkëpunimin me qeverinë e Kosovës. Ballkani i hapur nuk na bashkon, por ama është po kaq e vërtetë që Ballkani i hapur nuk na ndan. Këto këndvështrime të ndryshme në këtë pikë nuk na pengojnë që në marrëdhëniet bilaterale ne të vazhdojmë të ecim përpara. Qëndrimin e tij refuzues për projektin ku bën pjesë Serbia, Albin Kurti e shprehu hapur në konferencën e përbashkët pas mbledhjes së dy qeverive, kur tha se ndaj Ballkanit të hapur nuk ka asgjë të re. Ndërkaq për çështjen e ngritur, ajo është e një dimensioni tjetër dhe për atë nuk kam asgjë të re, ju them. Rama ju përgjigje dhe raportimeve mediatike që paraprin vizitën e tij në Kosovë se ka folur në orë për rrëzimin e qeverisë Albin Kurtit. Qeverin Kurti mund të rrëzoj vetëm një protest e Albin. Përsa ko Albini nuk den protest kundër qeverisë vetë, nuk ka kush e rrëzon. Kreu qeverisë e Kosovës këmbgulit se për të më i rëndësishëm se Ballkani i hapur është projekti e kurullës Durrës Prishtinë. Porti i ri i Durrësit, porti i thot i Prishtinës, e kurullën mes. Kjo është çështja më e rëndësishme për Kosovën dhe për Shqipërinë. Në këtë argument, Rama evidentoi para medias edhe gjatë konferencës, ashtu si në mbledhjen e dy qeverive, një rastësi që ndodhi gjatë ekzekutimeve të himnit të Shqipërisë dhe Kosovës. Dhe nuk mund lë pa përmendur në mbyllje qenin që lehte përpara dy himneve kombëtare, përbën një simbol të lehjeve për arsye të heqje vëmendje. Para medias Albin Kurti sqaroi pozicionin e tij ndaj ish liderëve të UÇK-s të akuzuar në Hagë. Un kam vlerësuar që është më e udhës t'i takoj avokatët mbrojtës të gjithë luftarëve të UÇK-s që janë në paraburgim në Hagë, në një paraburgim të stresgjatur, sepse ka kaluar një vit e gjysë dhe un ende nuk kam arritur që të takohem me të. Kryeministri Edi Rama paralajmëroi se Shqipëria do të hartojë një rezolut për gjyqin në Hagë, duke shtuar se akuzat kanë pasur nxitje propagandën ruse dhe deklaratat e Dick Martit. Un do të shkoj personalisht në Strasburg për një fakt që është pabazueshmëria totale e raportit Dick Martit, si dhe influenca ruse mbi të prallë. Rama evidentoi se bashkëpunimi Kosovë-Shqipëri ka ardhur në rritje duke mos i kursyer kritikat për nivelin e mëparshëm të raporteve ekonomike. Kishin volumin tregtar pak më shumë se sa çmimi i këpucëve të Cristiano Ronaldo-s.